Përshëndetje të dashur shokë dhe miq, kam ardhë në Vorozhen. Arsye që kam ardhë, do shes 3000 metra tokë, çdo gjë me dokumenta, çmimi 70.000 euro. Shikojni pak korrentin, shikojni pak asfaltin, asfaltin, tu. Pra, këtu mund të investosh i sigurt. Në rast se ti apo miku jo don 3000 metra tokë, aq kushton një apartament, urdhëro dhe direkt për ke noteri. Pra, këtu është zonë studiume, ti apo miku jot mund të investoni të sigurt, sepse e kemi me dokumenta, e kemi zonë urbane, ja korendi, ja asfalti, ja tubat e ujësjellësit, pra, e kemi dhe në buzë rruge, që është shumë e përshtatshme për të investu për biznese të ndryshme. Çdo biznes që ti mund ta bësh, ja mund ta bësh edhe këtu. Mund të bësh kapanon, apo çfarë të doj zemra. Jemi 300 metra nga autostrada, 1 kilometër nga Kavaja. 70.000 euro bëjnë vetëm 60 metra katror. Një apartament kushton. Investoni të sigurt me mu dhe John Marko. Respekte të gjithëve.